clasă nga pipame administrative. Nga pipame penale, do të duhet pa tjetër që të ishte një jurist, avokat, një shpëtoran. Por nga pipame administrative, pa tjetër që diferencën mes të zbatuar të ligjit dhe mos zbatuar të ligjit, duhet ta dish çdo punonjës i administratës, duhet ta dish çdo qytetar. Pra nuk duhet të jesh jurist që të dish se çfarë do të shkelësh ligjin. Apo kur ti bën një veprim, pasojën do ta marrësh sikur je jurist, sikur nuk je jurist. Kështu që në këtë pikë problemi kryesor që ka është një fakt shtesë, është një fakt shtesë i cili që ne dinim në Tiranë. Që dherat me urdhër të Erion Veliajt, çdo kompani shkonte i depozitonte tek landfilli i Sharrës. Dhe ajo që nxori zonja kryemadhi sot është fakti që është përdorur pjesë e landfillit që nuk është brenda gjurmës inceneratorit. Pra është marrë tokë publike për përfitimin e një kompanie private. Dhe është përdorur. Pra kompania private nuk ka bërë asnjë gjë. Veprim për këtë. Asnjë gjë, nuk ka përdorur as pjesë të tokës së saj. Nuk ka përdorur as mjetet e saj, nuk ka përdorur as investime, nuk ka hedhur investime nga paratë e saj, por ka marrë vetëm para për shkak të një artifice ligjore që është vendosur në vendimin e Këshillit Bashkiak. Që janë miratuar dhe më pas pastaj janë përdorur nga kryetari i bashkisë për të krijuar një këtë linjën e transfertës së parasë. E keni parasysh, pra që detyroi kompanitë ndërtimit që të gjitha dherat vendit depozitojnë aty. Paguajnë, bëjnë pagesa dhe pastaj këto pagesa duhet parë dhe spaku i linjit detyr për të parë dhe ku shkojnë parat e këtyre pagesave. Si është bërë kodër, ja urdhroni. Shikoni, është bërë një kodër artificiale, e cila nuk është bërë në një hapësirë që nuk ka qenë destinuar për këtë gjë, sepse ndoshta mund të krijojmë hapësira të destinuara, por është bërë në një hapësirë që nuk ka qenë destinuar për këtë gjë. Pra është kelur vendimi i lejes së ndërtimit që i është dhënë kompanisë inceneratore. Hapësira është përcaktuar te leja e bashkisë. Nëse ti del jashtë, ti për prekje të fasadës së shtëpisë tënde, ti shkon burgosh. Për prekje të fasadës së kotecit të pulave në fshat në Zallherë atë e morën sepse bëri çatin e stallës. Kishte tre lopi shkreti, bëri çati stalle, vajte Erion Veliaj, çoi policët vajtën direkt e morën e futën brenda. Tani ky Erion Veliaj nuk ishi koka 150.000 metra katror që po shfrytëzon ai pa të drejtë dhe pa lejë ndërtimi. Dhe ky është problemi kryesor. Dhe para e dyta, këto skema kaq të mëdha me përfshirje kaq të mëdha parash nuk ka shanse që të mos jenë të drejtuara nga koka kryesore. Ai që ka firmën, sepse firma është shumë e rëndësishme. Ai që ka firmën e drejton gjithë skemën. Dhe unë prandaj them që kur parat e këtyre aferave futen tek ai tub i korrupsionit, se korrupsioni si tub, është si një tub që ti bën ca prerje, ca pika këtu që futen parat, pika A është drejtori A, pika B është drejtori B, ke një pikë të madhe aty që është kryetari i bashkisë, një pikë më tej që është zëvendësministri, një pikë më tej pra dalin uji furnizon të gjitha me ujin e korrupsionit, pra me ujin e parasë korrupsionit. Kështu funksionon korrupsioni dhe në fund fare e gjitha kjo i atribuohet autoritetit që ka vendimare. Nuk ndodh në Shqipëri, në asnjë rast, as për vlera shumë të vogla sa kjo. Nuk ndodh që të përdoret të ken guxim njerëz pa autoritet ekzekutiv, pa firmë ekzekutive të marrin vendime të tilla. Absolutisht, çdo gjë kalon nga ekzekutivi.